Kur shkoj në viset e mia. Kur shkoj në viset e mia, kur me dorë prek ato troje, ikin thinjat, vjen rinia, vjen aroma, mjalt, hoje. Gurët përgëdhel nga mali, vetja si mali i dhëmbelit, s'kan shpirt më grim ca hali, zëri si zogu mbajtelit. Vëhem pjesë baltës time, baltës më të mirë në bot. Gryka, qapat, këngë me himne, te i vendi, askush s'më thot. Viset, ato më kanë rritur, ato syrin për gëdelin, si përëndi më kanë pritur, bukuri që kur s'të velin. Ato janë si mali lartë, kur s'ndihem gur i shkullur, fjala gjithmon dele artë, s'të pranoj në koku ullur. Kur shkoj në viset e mia, syrit nuk i vjen për gjum, aty vler merë dashuria, aty mali kthehet lumë.